Tunga Xhamia e Fierit dëshiroj t'ju uroj të gjithë besimtarët musliman, por gjithashtu dhe gjithë popullin e Fierit dhe gjithë Shqipërisë, gëzuar festën e Kurban Bajramit. Është një festë shumë e rëndësishme e besimit islam, simboli i cilës është solidariteti me njerëzit që janë në nevojë. Dhe natyrshëm që edhe vëmendja jonë shkon për gjithë ata që sot janë më në vështirësi, dhe natyrshëm kjo ditë na kujton se duhet jemi më shumë përgjegjshëm për t'u gjendur më pranë gjithë njerëzve që kanë më shumë nevojë dhe që kanë nevojë për solidaritet social. Në fakt, to janë dhe vlerat për cilat un kam derën që bashkë me kolegët e tjerë Partisë Socialiste luftojmë për ditë në kuptimin për të përmbushur çdo ditë pritshmërinë të gjithë qytetarëve shqiptar. Gëzuar gjithëve dhe faleminderit edhe kolegëve të tjerë që ishim sot në xhamin e Fierit si një simbol, në fakt, dhe duhet ta them këtë, të bashkëtesës ndërfetare këtu në Fier. Gëzuar. Gëzuar.